Mbrëma. Mirëmbrëma dhe për ju dhe të gjithë shikuesit tuaj. Faleminderit që jeni sonte me ne dhe për kohën tuaj. Kënaqësia është e imja që të afrojmë pak situatën dhe qytetarët tuaj të kenë një pamje rreth asaj çfarë ndodhet dhe çfarë mund të ndodhë. Ju kam prezentuar si kur ndoshta të vetmin politikan serbi cili vizitoi Prekazin dhe njëkohësisht kërkuat falje për krimet që Serbia i kreu gjatë luftes në Kosovë. Çfarë ishin reagimet kur jeni kthyer në Beograd? Ajo çfarë është çështja kryesore këtu e që ishte edhe shqetësimi kryeministit Albin Kurti dhe presidentes Vjosa Osmani, u realizuan. Unë përjetova kërcënime të tmerrshme që truri njeriu si kupton dot, që mund të mendohen, lere më të thuhen. Mi përkujtuan të gjitha gjërat që u bën civilve shqiptar në Kosovë dhe në këtë mënyrë më kërcënuan mua, bashkëshortën dhe të bijen time. Që gratë do të përdhunohen, vriten, do të priten kokat, që unë do të coptohem, që do të përfundoj si kurse të gjithë shqiptarët. Thjesht ishte e pabesueshme. Ishin mira porosi, por konsideroj se gjithçka ishte orkestruar nga Aleksandar Vučići, sepse ky nacionalizëm tashmë është i njohur. I sad mogu otvoreno da kažem da je to bilo orkestrirano sve po nalogu Aleksandra Vučića, to je taj prepoznatljiv nacionalistički, taj šovinistički... Mënyr fašiste e šoviniste me të cilën u solën da i shqiptarve e tani da i meje. ...deceniju nazad, evo, sad se pokazalo i prema meni. Sad sam ja postavljeno pitanje, zamislite kada Srbi prema jednom svom Srbi... Tani, imaginoni kur Serbët silën da një Serbi tjetër, i cili shkon për të bërë një gjest njerëzor, atë që Serbia duhet bërë ka herë. Andaj, kjo është thjesht e pashpjegueshme. Për ndryshe në Kosovë, njerëzit e rëndom cësh që ju njohin shumë, më shumë u njohin tani prej se ishit në Prekaz dhe mediat raportuan vazhdimisht për ju. Do të doja që të prezentoheni pak. Ju jeni natyrisht kryetari partisë republikane serbe, prej kur ekziston kjo parti, prej kur merreni me politikë, kur moret pjesë për herë të fundit në zgjedhje dhe si është raporti i votuesve kundrejt partisë suaj? Kada ste poslednji put učestvovali na izbore i kakav je odnos birača sa vašom strankom? Neću da idem u daleku istoriju, s obzirom da je moj pradeda... Nuk duat kthehem larg në histori, marë parasysh që edhe së gjyshe im erë me politikë, gjyshe im babaj. Të gjithë republikanë të orientuar ka demokracia tashmë 150 vjetë. Me znaju da sam bio saradnik Të gjithë e dinë se isha bashkëpunëtor ish kryeministrit Gjindjić. Me sakt isha këshilltar për marrëdhënie me jashtë, por këtu në Serbi preferojnë të thojnë se isha shef i sigurimit. Degradimi është i përhershëm. Me Gjindjićin u shkëputa me që nuk i respektoi elementet kryesore të marrëveshjes, e që u referoheshin pranimit të krimeve të luftës, pavarësisë së Kosovës, një hap prapa në qëndrimin ndaj Republikës Serbska, andaj u ndam në vitin 2002 me kërkesën time. Në politiku riktheva në vitin 2013, pastaj morëm pjesë në zgjedhje parlamentare në vitin 2016 dhe fituam 168.000 vota, marë parasysh, që paraqitja më ndaloi në të gjitha mediat, ashtu si që ndodhë dhe sot. Mua zot më sheni askund në media. Kush do që të ndoj të hapi ndaj nesh, përgjigja ishte se do të humbiste punën dhe do të ketë pasoja. Tutje, populli shqiptar pjesërisht edhe angazhimin tim që nga viti 2015, kur takova me Faton Kurtin i cili erdi për herë të parë në Beograd, duke rrezikuar jetën dhe krijuam një bashkëpunim politik, i cili me kohë shëndrua dhe në miqësi.
politiku saradnju koja kasnije prerasla i u Pastaj, në vitin 2015, shkuam në Tiranë dhe u takuam me Zotrin Mediu, kryetarin e Partisë Republikane në Shqipëri, dhe qysh atëherë kishim zgjidhje për të gjithë rajonin, sidomos sa i përket çështjes së Kosovës dhe Serbisë. Atër në Tiranë kisha deklaruar se Serbia duhet të pranoj pavarësinë e Kosovës, sepse janë bërë krime të rënda, që Serbia pastaj duhet të ndarsohet në NATO, dhe të shkoj drejt bashkimit evropian. Da Serbia treba da uđe u NATO i da Serbia treba da ide ka Evropskoj uniji. Videla sam na YouTube-u kada ste bili u Tirani, takođe ste se izvinili. E kam parë se kur ishit në Tiran, po ashtu kishit kërkuar falje për krimet që Serbia i kreu gjatë luftes në Kosovë. Pastaj thatë se bashkëpunuat afër edhe me ish kryeministrin Gjingjic. Edim se si përfunduan të gjitha këto, edim edhe çfarë qëndrimesh kishte ai lidhur me Kosovën. I përmendet kërcnimet të cilat i pranuat në Beograd, por druani ndonjëherë për jetën tuaj. Kada ste se vratili u Beogradu, da li ikad strahujete gospodine Sandulović za vaš život? Znate šta, ja od vremena Slobodana Miloševića Sinipi Nikola Sandulovićit, i cili angazhoi për planin e Marshallit dhe afrimin e Jugoslavisë me Amerikën, familja ime ishte përndjekur me dekada. Unë mbjetova 7 atentate nga koha e Miloševićit deri më tani. Vetëm 3 atentate i mbjetova gjatë sundimit të Vučićit. Para 2 vjetësh më rrëmbyen, më hynë në shtëpi me automatik, me drejtuan armët në mua bashkëshortes e të bijes. Më dërguan në stacion policor, me morën e pyetje, atje u helmova. Më dërguan në spital gjysmë më të vdekur, por jam mbjetova. E gjithë bota raportoi për këtë, por në Serbi asnjë shkronjë nuk u shkrua. Kështu që është e qartë se çfarë po përjetojmë këtu, andaj se i përket frikës, ndoshta do të tingëlloje pa logjikshme, por sinqerisht, me asë që kam kohë të merrem me këtu rrejtje, me këtë nacionalizëm, me vazhdimin e politikës së Miloševićit, kështu që me disa gjëra janë pajtuar si kur të ishin normale. Nuk kam kohë as të friksohem, sepse me duhet të ngutëm të kryej misionin e jetës, e që është paqe që ndrueshme në Ballkan. Moto, moj životnu misiju i da sprovedem jedan zaista trajni mir në Balkan. Koliko je teško živeti i Sa është e vështirë të jetoni dhe të mbijetoni në këto rrethana në Beograd, kur keni mendim më ndryshe se sa ndoshta 90% e politikanëve, edhim edhe angazhimin e zotri Çedomir Jovanović dhe qëndrimet karshi Kosovës të tij, cili vazhdimisht ballafaqohet me kërcnime, sa është e vështirë gjithë kjo. Koliko je teško preživeti? Ne možete da shvatite, to ne može da se opiše. Kjo nuk përshkruhet dot. Mendoj se në asnjë shtet të botës nuk ndodhet diçka e tillë. Možete da zamislite da je postalo čak normalno meni. Mund të imagjinoni që në dyert të shtëpisë sime ngjiteshin pllakate të ndryshme me porosi, kur e bija ime ishte ende e mitur. Devojçica kreçë në shkollë i otvara vrata i vidi tako nështë. Qëfar të thëmë se qëfar porosi marë privatisht? Kam paraqitur kallëzime penale ndaj më shumë se 180 njerëzve dhe asë gjë nuk ndodhi. Unë thjesht jam cak. Njeri cak legjitim për vrasje e për çka askush nuk jep përgjegjësi. Jam krejtësisht e kundërta nga mendimet të këtij pushteti dhe mund të shtoj se ky është vazhdimi i pushtetit të Miloševićit. Si do qoftë, asë një politikani nuk do t'i dëshiroja të kaloj këtë qëfar kalojon dhe familja ime. Aqë sa po kuptoj sa ju përket ju në Serbi pak çka ka ndryshuar nga koha e Miloševićit, Serbia vazhdon të jetë njëjtë. Po, e keni parë edhe qasjen e medjave në Serbi prej si jam kthyer nga Kosova. Askush nuk i kushtoi rëndësi asaj çfarë bëra në emër të Serbisë normale e qytetare. Serbisë e cila dëshiron të shkojë përpara. Serbisë e cila nuk mori pjesë në krime. Da me pitaju zašto ste vi gospodine Sanduloviću
Askush nuk me thirrë të pyes përse ju zotëri Sandullovic shkuat atje. Kë e përfaqësuat dhe me besoni, nuk e përfaqësoj një pjesë të vogël të Serbisë. Atë çfarë mund të them është se Partia Republikane porritet në mesin e qytetarëve dhe kanë përkraje të madhe të antarëve e simpatizantëve për këtë çfarë bëj. Çfarë është e turpshme për mua është se më lajmëruan që një shqiptar, përfaqësuesi i komunitetit shqiptar në Beograd, Demo Berisha, në një emision bashkë me shkëshilltarin Biljana Plavshiç, e cila është grua e dënuar për krime lufte, shkuarjen time në Kosovë dhe kërkim faljen time, e karakterizuan si tradhti duke e krahasuar edhe Albin Kurtin si tradhtar, sepse edhe ai po kërkon paqe e bashkëpunim. Kjo është e tmerrshme, kur edhe në mesin e shqiptarëve ka përfaqësues që mund të deklarojnë gjëra të tilla, derisa ai nuk ka shkuar në prekaz apo kudo që kishte krime. E çfarë pres unë nga nacionalistët e tjerë të politikës së Miloševićit? E dini këtu janë ende edhe Šešelji, edhe Tomislav Nikolići, edhe Dačići, Vučići e ka fjallën kryesore. Dhe të gjithë janë ende figurat kryesore të politikës serbe. Ashtu unë nuk habitem nga kjo sepse këtu ka frikë që s'mund ta imaginoni. Unë vetëm habitem se kush nga Bashkimi Evropian dhe Amerika e lejon këtë. Si mund të flasin me kriminalët luftës sepse këta janë kriminal. Aleksandar Vučić është pjesë e veprave kriminale që u kryen në territorin e Jugosllavisë. Ndoshta me që populli ende i përkrah, sepse presidenti Vučić në zgjedhjet presidenciale fitoi me më shumë se 50% të votave. Shihni, në vitin 2006 personalisht e kam parë se si shkon votimi në Serbi. Më shumë se 160.000 vota që ne i kishim në flet votime, pastaj pata qasje në flet votime zyrtare të komisionit zgjedhor dhe pash sakt se ku kishim fituar. Tova se publikisht është konstatuar se ne fituam vetëm 4.000 vota. Do thot, është organizuar një vjedhje për masave të mdha kundër lidhet edhe gjyqësori, edhe komisioni zgjedhor, edhe njerëz që vjedhin vota në vend votime. Kutit që hapën zhvendosen, njerëz të rrihen në vend votime, votat blihen, vjedhen. Andaj në një mënyrë demokratike në kurs do të arrëzojmë nga pushteti Vučićin, sepse kjo është krimi thjesht. E keni parë dhe në Kosovë se si vidhen botat. Ju e dini si funksionojnë bandat kriminale, se si i rrahin njerëzit. E kam fjallën për pjesën veriore ku Vučići ka ndikim dhe aty ndodh një hajni e hapur. E përmendët situate në pjesën veriore, do të thot lista serbe është partia kryesore e serbve në Kosovë, por në Kosovë dhe serbët janë të ndarë në dy, ata që e përkrahin listën serbe dhe ata që janë kundër, por ata që e kundërshtojnë janë pak dhe zëri tyre rallë dëgjohet, cilë është mendimi juaj personal sa i përket listës serbe. Ne çuje, kako e vaše lično mišljenje što se srpske liste tiče? Moje mišljenje, ja sam mnogo puta ponovio i ponovit ću sada. Disa herë kam përsëritur e them edhe tani, është një bandë e organizuar kriminale. Ata s'kan lidhje me politikë, janë njerëz të paarsimuar, që të mund të sillen vendime të matura të përgjegjshme. Për të ditur çfarë është politika, duhet pasur arsim bazë. Andaj është bandë e tubuar bashkë me kërkesë të Vučićit, bandë e cila ditë rrah të dëmtoj e të djegë vetura apo të vrasin lider të cilët i kundështojnë. A që farë mund t'ju them nga provoja personale është se gjithë ditë marë porosin nga qytetarët sërbë në Kosovë.
Sidomos, pjesa zverjore të cilët më tregojnë se çfarë ndodh dhe më thonë që ti lutën Zotit që unë të vi në pushtet. Unë gjithmonë dija kur lista serbe i detyronin të dalin në barikada, të larguan nga puna, kur duhej t'u jepnin në vota të gjitha ID. Gjatë një bisede që e kisha me Albin Kurtin, unë thash që jam i gatshëm që atë grup të serbëve t'i marrë t'i takoj me qeverinë e Kosovës, që qeveria Kosovës në një mënyrë të hapur e direkte dhe njerëzore të garantoj sigurinë e tyre, që ata të mund të funksionojnë në një shtet tjetër, të kenë vendin e tyre dhe të drejtat e tyre. Drugu državu, da imaju svoje mesto, da imaju svoje prava i tako dalje. Inače, da li ste lično bliski sa... Por a jeni personalisht i afërt me ndonjë nga politikanët serb në Kosovë, për shembull me zotrin Nenad Rašić, i cili aktualisht është pjesë e qeverisë së Kosovës? Ja sam se sa gospodinom Nenadom Rašićem upoznao na prijemu... Unë u takova me Nenad Rašićin, kur u takova me zotri Kurtin dhe të gjithë ministra tuaj. Me kanë lëmë për shtypje. Kishte ministra që donin të më uronin, të më përqafojnë që për mua është tregues që Kosova ka shkuar rrugës së duhur dhe është një nivel më lartë se Serbia. Se i përket zotrit Rašić, bëm pak shaka duke pyetur se kë përgojojnë më shumë, mua apo atë, rezultoj që mua më shumë. Koga više ogovaraju i izmišljaju da li o vama ili o meni, i onda smo se složili da više o meni, ali onako po šalu. Mislim da on prihvati jednu veliku odgovornost, mislim da je čovjek onako kroz razgovor što smo imali... Mendoj se e ka marrë për si për përgjegjësi të madhe, mendoj se është i gatshëm për këtë përgjegjësi, për të mirë në qeverisë e Kosovës dhe për të mirë në Serbe në Kosovë. Sa do të jetë vështirë të bashkohen serbët në Kosovë? Shikoni, derisa të ekzistojë dikush që paraqitet rrejshëm si zonja Rada Trajković, sepse ajo është një element i shërbimit serb qysh ka herë, nuk dihet se pasuri ka. Por as zonja Trajković nuk ka raporte të mira me presidentin Vučić. Kjo është vetëm trillim. Me besoni, unë e njoh shumë vjet dhe ajo u paraqit e para duke komentuar negativisht takimin tim me Kurtin. Shihni, unë jam një farë testi edhe për opozitën. Sepse unë me jetë mund kisha paguar punën time dhe të gjithë e dinë andaj, kjo nuk është më çështje dhe ashtu e dalloni se kush më përkra e kush më kundështon. Edhe aty mund të kuptoni kush është opozitë e vërtetë. Više nije upitno. I odmah vidite ko se vezuje za mene, a ko je protiv mene. To mi dokaz koliko su zajedno... Unë di shumë për zonjën në fjallë dhe s'dua të komentoj më shumë, por ajo është larë nga të qenet bashkëpunëtor e besueshme. E aq më pak të punoj në interesin e serbëve. Ajo punon kryesisht për interesin e saj personal. Ona radi o svom ličnom interesu, ona je svoj politikë shkodin e inostranstvo. Ka shumë banesa në Beograd. S'dua të komentoj asa drame në saj me policë në Kofi. Të gjitha këtu e në dramë. Ankoj që i ka kaluar 2 orë në vetur, e mua me vendosën shpërthim në vetur. Isha i plagusur rënd, por ja se mbejta gjallë. I nigde se to ne pominje, a 2 sata sedenja ispred granice, to je bila drama. Tako da nemojte da nasredate, to su jeftini komunistički trikovi. Ndaj mos bini prej këtyre mashtrimeve, sepse mendoj që aktualisht, vetëm zotri Rašić mund të jetë lidhje në mes të serbëve normal, që duan të jetojnë normal dhe qeverisë e Kosovës. Ajmo sad malo o premieru Albin Kurtiu, imali ste priliku da se sretnete sa njim? Të flasim pak për kryeministrin Albin Kurti, kishit mundësi të takoheni me të. Mediat në Serbi janë përplot të raportime për të kryesisht negative, por qëvar për shtypje keni ju lidhur me të? Dobro pitanje, ja që biti iskren kao i uvek. Do t'jemi sinqer si rëndom sepse në deklaratët e mija nuk ka kalkulime. Mendoj se kjo i duhet edhe politike serbe dhe politikës në Balkan.
A ishte njëri me qëndrimet e hapura, isha i përmbajtur sa i përket Kurtit. Ne u takuam njëherë në Tiranë në vitin 2016, kur unë një person nga administrata amerikane dorëzova disa dëshmi të vjedhjes në zgjedhje dhe atëherë u takuam me ndërmjetësimin e Faton Kurtit. Biseduam shkurt. Tani kam pranuar ftesë zyrtare nga ai dhe kam shkuar bashkë me Faton Kurtin në takim dhe biseduam krejtësisht hapur. Ai u bë një politikan shumë i pjekur, i cili ishte gjërat realisht varësisht nga situata dhe patëm një bisedë konstruktive gjatë së cilës u pajtuam pothuajse 100%, gjë që se besoja dot se do të hasi në një bashkë biseduese sikurse ai. Biseda ishte miqësore, por me qasje serioze dhe me përgjegjësi ndaj situatës politike me përfundime që janë afatgjata, që kanë zgjidhje për problemet aktuale dhe të mundshme në të ardhmen. Unë jam njëri që preferoj t'ju paraprij problemeve ndërkaq politikanët që i zgjidhin në momentin që ndodhin, mendoj se nuk është politikan i mirë. Them se Albin Kurti është politikan i mirë, këtë ja kam thënë dhe do t'jemi sinqertë, i kam thënë se duhet të përballoj presionin, pavarësisht se nga cila anë vjen dhe duhet të respektoj vullnetin e shumicës së qytetarëve në Kosovë, sa i përket vendimeve dhe marrëveshjeve, sidomos lidhur me asociacionin e komunave serbe. Unë personalisht jam kundër që asociacioni komunave me shumicë serbe të themelohet dhe këtë ja kam thënë. Në çfarë do formati jeni kundër? Unë jam kundër bashkësive një etnike kudo. Konsideroni se kjo vërtet qon tek krijimi i një Republika Srpska të re në Ballkan? Republika Srpska në Ballkanu. Absolutisht, kjo është aq e qartë sa që mua më habit se si dikush nuk do dhe s'mund ta shekë këtë. Mendoj se në rastin e Skobarit, ai nuk do ta shekë këtë për shkak të raportit e tij të afërta me Beogradin, sidomos me Aleksandar Vučićin dhe Željko Mitrović, sidomos ambasadorin aktual serb në SBA. Mos të flasim për hapësirën ekspozuese që Serbia mundësoj për bashkëshortën e tij. Nuk dua të hyj në detaje sepse tashmë ja kam ofruar të dhënat administratës amerikane dhe Kongresit që sahar nevojitet unë do të ofroj dëshminë time lidhur me Skobarin sepse mendoj se është shumë i korruptuar. Keni dëshmi për këtë që thoni? E dini ai tashmë 20 vjet është i pranishëm këtu, është shumë i afërt me Željko Mitrovićin. Beogradi me gjithat nuk është New York, këtu dijen të gjitha shijen. Unë kam shumë informata çdo ditë, por kjo është me rëndësi për këtë situatë tani. Përse jam kundër themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe? Për dy arsyeje, sepse ja duat mirën dhe popullit serb për dhe shqiptar. Për shqiptarët e dua të mirën sepse e di që asociacioni themeluar në këtë mënyrë apo ajo çfarë po kërkon Vučić është shtet paralel brenda shtetit. Sistem bankar, paralel, sigurim, marsim, kjo është konflikt. Qëfar të bëjmë me kriminellët nga pjesa veriore? Qëfar të bëjmë ata? Të strehohen në Mitrovicën e Veriut dhe policia aty nuk ka qasje sepse nuk do të kishte, do të keq trajtonin bashkësinë serbe. Policia ne može da uđe, jer ako uđe, onda će biti maltretira srpsku zajednicu.
E dyta, Aleksandar Vučić kishte deklaruar se si do të paguheshin profesorët, rrjedhja e pagës. Për çfarë rrjedhje? Kosova është i pavarur, ka drejtsinë gjyqësore, politikën e vetë, madje edhe valutë. Kakve su to nebulozne priče i neko to može sebi da dozvoli da izjavi da ga ceo svet sluša. Ja sam siguran. E si mund të dikush të bëjë këto deklarata? Unë jam i sigurt që Albin Kurti mund të garantojë të drejtat e plota për serb në Kosovë dhe u bëj thirrje serbëve që të mos e dëgjojnë Beogradin as mua. Po shkoni dhe flisni, nëse nuk mundeni, unë ua të akordoj takimin me Kurtin. Idite, rozgovarajte, učite, ako ne možete, ja ću da vam omogućim razgovor, sigurno će ih Albin Kurti primiti i cela kosovska vlada. Për ndryshe një pikë rreth së cilës nuk pajtohen Prishtina e Beogradi është pozita e komuniteteve në Kosovë dhe Serbi. Konsideroni që serbët në Kosovë kanë më shumë të drejta se sa shqiptarët në Serbi. Znate šta, teško mi je da priznam, ali tako. Në žalost je tako. Sa do që më vjen keq të apranoj ashtu është, sepse përfaqësues të Preshevës Medvegje se Bujanucit nuk shkuan për këtë në Washington që të flasin se si të drejta të tyre po shkelen. Ne bih sada navodio ime čoveka koji je predstavnik tog dela populacija. Nuk dua tani të flas në emër për njeriu i cili përfaqëson atë pjesë të shqiptarëve në Serbi, i cili shumë mirë i dërë thonë atje, por atje po vazhdojnë të fshihen adresat e qytetarëve në Luginë dhe nuk di më çfarë termi ta përshkruaj këtë krim, sepse sillen sikur njerëzit të mos ekzistonin fare. Za mene, kako bih rekao, ne znam kojim rečima bi nazvao taj zločin eliminacije ljudi kao da nisu postojali. Šta je to uvod? Ušta je to uvod? Pyre në qëfar është kjo? Nëse dikush me dokumente i fshinë si kur të mos eksistonin aty, apo fizikisht qëfar do të ndodhë me ta? Këtë do të kërkoni ju nëse dikujt i ndodhë diqka. Kjo është brutaliteti madhë. To su strašne stvari, monstruozne stvari. I mislim da që se desiti jedna velika katastrofa. Mendoj se mund të ndodhë një katastrofë e madhe nëse dikush me kohë nuk e ndalon këtë kërdi, të këtë marrëveshje dhe të sillen politikanë serioz në Serbi, të cilët mes tjerësh do të jenë të vetëdijshëm për veprimet e tyre të këqija që me dekada janë bërë ndaj shqiptarëve. Secila politike keqe ka pasoja të veta. Serbia ka kryer krime në disa raste dhe gjenocid dhe bombardimi nuk ndodhi me Serbia ishte e mirë. Pasojat qenë atë që shumica popullatës deshi të larguaj nga aty. Shumica pastaj kërkoi vetëvendosje, mbajtë referendumi, kështu siç flasin që Kosova është zemra e Serbisë, po t'i takon të Serbisë, nuk do të quaj krajina e Kosovës. Kjo është gënjeshtër e manipulim që plasohet në Ballkan dhe për këtë e kuptoj, po nuk e kuptoj se si Bashkimi Evropian i dërgon dy përfaqësues të shteteve të cilat nuk e njohin Kosovën, e që është paradoks. Da Evropska Unija prvo pošalje dva predstavnika zemalja koje... Borel është nga Spania e cila nuk e nje Kosovën dhe Lajçak nga Slovakia që po ashtu nuk e nje Kosovën dhe ata ta një angazhohen për dialog. Lajçak je predstavnik Slovačke koje takođe ne priznaje Kosovë. I oni se sad zalažu da Kosovo... Me gjithat, ata përfaqësojnë bashkimin Evropian e jo Spanjën e Slovakin. Po, por pas tyre që ndronë shtetje i tyre dhe qeverit e tyre i deleguan që të përfshien si ndërmjecuës të bashkimit Evropian. Tani me interesën nga 22 shtetet tjera që njojnë Kosovën. Val, nuk ekzistuan dy njerës të tjenë normal, të cilet mund të arsitojnë dhe dokumentojnë, përse nga Serbia kërkohet të njojnë Kosovën. Ky për mua është vërtet paradoks. Nuk e di pse flitet me këta njerës, përveç kësaj, letë është të flitet me mbi mundimet e dikuj tjetër. Vidite, prvo novcem platili svoju teritoriju, i to puta 5 sve. Sepse shqiptarët fillimisht kanë paguar për teritorin e tyre,
kam paguar me gjakun e më të dashurve dhe diku shpret që kjo të arruat të ecin tutje bashkë. Ne mund të jemi nesër fshin të mirë, për këtë duhet të bëjnë njerëz që kanë duar të pastra e jo me gjak. Ljudi qistog obraza, koji nisu ruke krva, moje ruke su qiste. Duart e mi janë të pastra sepse nuk mora pjesë në asnjë luftë dhe isha kundër. Por këtu kemi një njeri cili përfaqëson Serbinë dhe ka duart me gjak thellë të zhytura. Kështu veproi edhe në Kroaci dhe të gjithë serbët ikën nga aty. Tani do të bëj prap. Dëshiron shtet brenda shtetit të pavarur dhe e propagandon si kush që a e te konsideroj, a është Kosova e pavarur apo jo. Hoće državu u državi koja je nezavisna država i propagira kao uslov da bi on počeo da razmišlja da li je Kosovo nezavisno. Ali izgleda Albin Kurti ne propušta, znači u ponedeljak... Por si duket, Albin Kurti nuk polshon pe me që të hënë në mbajtë dhe një takimi rëndësishëm në Bruksel dhe marveshje nuk pati, së paku nuk pati në nëshkrim bi ndo një marveshje. Qfar qëndrimi keni lidhur me dialogun dhe qfar duhej ndryshuar që më në fund të bëhemi fqin të mirë? Najzat bili dobri susedi. Što se tiče toga krajnjeg ishoda da bi bili dobri susedi, prvo Evropa i Amerika mora promenila. Për të qenë fqin të mirë, është kush që SBA-ja dhe Evropa ta zavendësojnë Aleksandar Vučićin. Albin Kurti je sa susetom sa mnom pokazao svetu i Evropi da sepse ai është shkaku kryesor i problemit. Ndërkaq Albin Kurti gjatë takimit me mua e dëshmoi botës dhe Evropës që nuk është e problemi. Ja e vi shtë zgonë në një kulturën civilizovan način sa argumentima. Znači, Albin Kurti je pokazao da on ne mrzi Srbe. A ju takua pra me një riu një cilë është armiku numër një në Serbi dhe me të cilin bisedoj në një mënyrë shumë të civilizuar me argumente. Albin Kurti dëshmoj se nuk ju urejnë Serbët. Ju garantoj që unë në Kosovë ndjeshëm mëj sigur se sa në Beograd. Ljudi su shvatili dhe e problem. Vërtet qytetarët me afroheshin në rrugë me njëhenin sepse njerëzit e kanë kuptuar ku është problemi dhe ai është Aleksandar Vučići. Sa i përket marrëveshjes nesër, po të kisha mundësi të diskutoja lidhur me këtë, nëse nisemi nga fakti që unë jam politikan, për të cilin çështja e Kosovës është çështje e kryer qysh në vitin 1999, që unë jam politikan i cili do që Kosova bashkë me Serbinë të ndarësohet në NATO dhe BE, nëse unë jam politikan për të cilin banorët shqiptarë në Serbi duhet të kenë të drejtat e njëjta, sigur se vetë serbet dhe anasjelltas me reciprocitet, atëherë është e qartë sa shpejt ky problem do të zgjidhej. Për një muaj do të mbeteshin ca imcira për të cilat do të duhet dakorduar se si për shembull serbet do të pranonin pensionet e tyre, apo si do të konvertoheshin dinarët në euro dhe njerëzit do të mund të jetonin normal. Do të thotë, nëse do të gjeni zgjidhjen e duhur e të drejtë, gjithçka do të përfundon të shpejt. S'dua të keshkuptohem dhe të mendohet se unë po e shtyj përpara propagandën time politike. Unë vetëm po e them atë çfarë e them çdo ditë në 20 vjetët e fundit. Pra fillimi i zgjidhjes është që dikush i cili në mënyrë patologjike i urrejnë shqiptarët nuk mund të udhëheqë negociatat. Tërgimi që ai i pëlqen komunitetit, qofshin hungarez apo kroate shqiptar, është tërgim për dikë tjetër. Si që thot populli, ujku vetëm qime në ndron. Ashtu është presidenti, doli nga preheri i Sheshelit, ndërkaq e ka ushqyur Miloševiqi. Si mua që me ushqeu demokracia, Amerika, mendimi ndryshe. Dobro, gospodine Sandulović... Faleminderit, zotri Sandulović, që biseduat sonte me ne. Ishte knaqësi, gjithmonë do t'ju mirëpres dhe duat i përshëndes të gjithë qytetarët e Kosovës, dhe dua të jap një mesazh të qartë se në Serbi ekzistojnë njerëz të cilët e kanë të qartë situatën dhe rrethonat dhe ka zgjidhje. Ja ku e keni zgjidhjen, e shpejt afat gjate, sepse edhe raporte duhet të jenë një vijë e jo në të kundërtën. Tani mbetet Evropës dhe